Ka po bën një punë mjaft mirë, por ka bërë atë që Teuta është njohur vet për një mbrojtje tepër solide, pra mbrojtja realisht është një mbrojtje tepër e fortë. Teuta e zgjidhi shumë mirë, po thoja, me një portier që sa herë që kapte topin, më mundon ta nisë lojën shumë shpejt kundra sulm. Ndërkohë Kuksi tentoi, krijoi rastet e saj, një shtyllë edhe dy golat anulluar nga Vari. Mund të them që mund të ishte edhe pa fat që mund të kishte marrë diçka më tepër. Përgjithsesi nga gjithë mbarvajtja, rezultati 0-0 mund të ishte më ideali. Abaza, tani rim bash tek analiza, ti ishe pak syri jon tek kjo ndeshje, se e ke ndjekur me detaje. Kuksi i krahasuar pak me Kuksin në parashëm, po skuadra gjithmonë simpatike mbetet nga mënyra e lojës në kampionatin shqiptar kjo skuadër. Siç është mënush ekipi Kuksit në periudhën që luaja unë, kemi pas jo se kam luajtur aty, por kemi pas ekipin më të mirë në Shqipëri. Ajo çdo se kemi rraf të gjitha ekipet në ndeshje direkte. Në katër ndeshje më në shari kemi rraf 3 herë. Duke të futur Tiranën, Partizanin, këto ekipet e forta, edhe në fund nuk arritëm dot të dinim kampion. Edhe kjo më ka ngjitur edhe pak si pishman në aspektin personal. Por këtë Kuksin e ri, me këtë trajnerin e ri e kam parë, për mua është një nga ekipet që lohen e ndërtojnë më së miri. Edhe mund ta veçojnë nga ekipet tjera që janë në krye, siç është Vllaznia ose Tirana. Arrin mjaft mirë çkënde të porta. Pastaj frenëzimi është diçka tjetër. Por besoj që lojtarët, grupin, nuk është se ka një individ që mund të bëjë diferencën. Forca aty është grupi dhe besoj që ata mund të jenë në gar për dal kampion. Ka futboll harmonik, me të vërtetë futboll bukur dhe ka arritur nga fillimi i kampionatit deri tani. Kur ishim ne për shkak të mund të ishte lojtar individual që ta zinin ndeshjen në çdo moment. Po këta kanë grupin edhe po bëjnë shumë mirë gjithë bashkë. Çfarë po ndonë karrierën tënde? Kristali modest, më fal Ales. Po. Ekipi është ka qenë atje ku luftëtarë kur kanë luajtur, që i triblonte nga 6 veta. Atje ka qenë. Atje ka rënë sy më shumë loja individuale. Ja, atje ka qenë që i triblonte 6 veta rresht. Ne keni kë luftëtarë, ky zotria që kam, ky zotria që kam në krah. Ai ka qenë ekip. Ka marrë përsipër intervistë ekskluzive. Dëgjoni mirë tifozët e Gjirokastrës, me Sefedin Braur. Kë ka marrë përsipër? Që më shumë se kaq nuk e them për momentin. E që në skuadrë madhe e jote e Gjirokastrës. E të mendojnë që si keni folur fare. Alia, me karrierën tënde, ku do të shohim pas një janarit? Ka zëra që do kalosh te Tirana, ke bërë ndonjë takim? Ja. Në momentin si që dhjetë, unë jam në kohë rekuperimi. Të më drejta mi fokusun vetëm të rekuperimi dhe të këthimi sa më shpejt në fushën lojë, sepse është një nga dëmtimi parë i kaqiron që kam pasun. Kam pas një dëmtim Belgjik, po nuk kaqiron kaqiron. Edhe mi fokusun vetëm që të këthim sa më shpejt në fushën lojës. Për sa i përket këtyre gjërave, ekipi aktual ku ndodhem për momentin, më ka ardhur edhe një vit tjetër si opsion për rinovimin e kontratës. Jam duke e parë, duke shqyrtuar me presidentin çdo detaj. Pëlqen atje Istanbul Sport. Jemi shumë mirë edhe për sa i përket Tiranës. Ka dhe pa kohë. Ndalim kohës. Por ku e dëmtuar ti? Ku e dëmtuar fiks? Më tregosh. Te gjuri djath. Tregoj çik, xhirë. Frye çik o ti, zemra, frye çik ti influencers. Frye kështu. Se mos të shërojt shpet e vike Tirana. Ma një është tjetë i fosë me Dinamo, se të Tirana. Jo, që kështë ke Tirana? Unë dalë nga Dinamo. Ke Dinamo, ka shantë të bishë ke Dinamo? Për zodin, isha da ke Dinamo. Ore, merë një këtë se më përqe këtë dreqë.